Shigjetarët në kulmin horoskopit të tyre është do të jetë Saturni, do të jetë edhe Neptuni aty. Kujdes në me të qenurit kritikët të rrept apo të ashpërva, do të keni tendencë me të Saturn që të jenë pak më detajist apo më të ngurcuar nga çfarë janë mësuar me të jenë njerëzit, të jenë me njerëzit. Kështu që pa kujdes me mënyrën se si do pozicionohen. E nisin duke dedikuar kohë jetës së tyre personale dhe e zhvillohet java me lajme të mira për sa i përket çështjeve të punës. Megjithatë, prioritet ngelet familja. Venusi në bashkim me Jupiterin në datën 1 bën që të kenë edhe të ndoshta të papritur apo pritje të ndonjë diçka që lidhet me benefite ekonomike. Briciapët, pjesa e parë e briciapit të lindur në 15 ditën e parë janë ata që do të favorizohen shumë. Të lindurit në 15 ditën e dytë dhe sidomos të lindurit në ditët e fundit të muajit të shenjës së briciapëve, ndoshta do të zhgënjen nga pritshmëritë ekonomike, ose presin lëvizje të forta, ose presin lëvizje të mëdha, por ajo që është e sigurt është që vështirë se marrin atë që presin dhe të lindurit fix në ditën e fundit para fundit. Venusi tek Dema do t'i ndihmoj shumë, si për çështje që përkasin familjen, si për çështje që përkasin dashurinë.